Patë një kërkesë që në mënyrë të organizume ta shkelim rregulloren. Do të thotë, kërkesa e tyre ishte që në kundërshtim me rregulloren, që thotë se duhet mblidhemi çdo 2 ditë deri sa të konstituohet Kuvendi, ata kërkuan që të mblidhemi një herë në javë. Këto janë dy probleme. E para, është krejtësisht e papranueshme me bo një kërkesë të tillë për me shkel rregulloren me vetëdije deputetët e Republikës Kosovës dhe, e dyta, kjo tregon që vullneti i tyne nuk është në asnjë mënyrë me tentu me bo zgjidhje apo me lëviz për para, po thjesht këto përsëritje, këto repriza mos me majtë çdo 2 ditë, po me majtë çdo javë. Vërtet është për keqardhje kjo mungesë totale e përgjegjësisë karshi qytetarëve që i kanë votu në radhë parë, por edhe ndaj gjithë qytetarëve, pavarësisht përkatësisë politike. Ne po e shohim që Kosova çdo ditë është duke humbur, edhe në aspektin ekonomik, edhe në atë politik, edhe në atë diplomatik. Ne kemi mbet një vend i izoluar. Hiq më larg se në Tiranë, dje ishte mbledhja më e madhe e gjithë liderëve evropian. Dje na gëzon fakti që Tirana u shndërrua në kryeqytet të Evropës, ndërsa në Kosovë deputeti Kurti, si ish kryeministër, pati një takim tjetër ndërkombëtar me disa të rinj socialist nga mbarë bota. Kjo është dallimi kur ke qeveri e cila vërtet është funksionale, e respekton verdiktin qytetar dhe punon për vendin, dhe kur ke një kastë politike që del e para e nga ky pozicion tenton ta bllokoj vullnetin e gjithë qytetarëve të vendit. Unë shpresoj shumë që të ndodhë diçka që kjo të ndryshoj. Ne si Parti Demokratike e Kosovës kemi dhënë jo vetëm gatishmërinë tonë, por edhe propozimet e iniciativat të cilat deri tash janë refuzuar sipas veprimeve nga ana e Lëvizjes Vetëvendosje, por në këtë situatë që jemi, vendi do të shkojë duke degraduar edhe më tutje dhe vërtet kjo është për keqardhje. Por, në.